Po e nisim edhe për këtë javë të nderuar shikues, magazinën Info Plus me informacionet e fundit nga vendi, rajoni e bota, si dhe me mysafir të ftuar. Zyrtarë të Bashkimit Evropian janë të mendimit se mungesa e vullnetit politik në Kosovë dhe Serbi është arsyeja pse nuk ka pasur progres në zbatimin e marrëveshjes së arritur nga liderët vitin e kaluar. Zëdhënësi i BE-s Peter Stano në një konferencë për shtyp, kur u pyet nëse Brukseli beson se nuk ka të arritur të bindë palët që të zbatojnë atë që kanë rënë dakord, tha se ndihma ndaj dikujt është vetëm acaj, është i gatshëm ta pranoj atë. Zyrtarët e Bashkimit Evropian janë të mendimit se mungesa e vullnetit politik të politikanëve në Kosovë dhe Serbi është arsye përse nuk ka pasur progres në normalizimin e marrëdhënieve në mes të dy vendeve. Ju mund të ndihmoni dikë, vetëm aq sa ai është i gatshëm të pranojë ndihmën. BE-ja nuk i detyron partnerët. Partnerët kanë deklaruar vullnetarisht se një ditë duan të antarësohen në Bashkimin Evropian. Kjo e sjell në supet e tyre për kushtimin që të kenë sjellje evropiane dhe ecin përpara. Pavarësisht se zyrtarëve aktual që merren me dialog po ju skadon mandati, Stano konfirmoi gatishmërinë e institucioneve evropiane për të vazhduar punën në procesin e normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Serbisë dhe Kosovës. Megjithatë, nëse po përpiqeni të ndihmoni partnerët tuaj dhe ata nuk duan të ndihmohen, vazhdimisht duke u drejtuar me gesht të tjerve, duke ngritur pengesa të reja, duke vepruar në mënyrë të njanshme, pa koordinim, pa konsultim, atëherë mund të bëni aq sa ata ju lejojnë. Aktualisht e vetmja çështje që diskutohet në kuadër të dialogut është ajo e dinarit. Zëdhënësi Peter Stano ka apeluar tek palët që të pranojnë propozimin e fundit të prezantuar nga ana e Miroslav Lajçak. Nëse palët angazhohen në mënyrë konstruktive, pohon Stano, takimi i radhës kushtuar dinarit do jetë edhe i fundit. Kryeministri Albin Kurti ka njoftuar se ka zhvilluar një bisedë telefonike me kancelarin e Gjermanisë Olaf Scholz. Kurti ja ka rikonfirmuar Scholzit angazhimin për ta zbatuar plotësisht marrëveshjen bazë. Tutje kryeministri ka thënë se kancelarin gjerman i ka shprehur mirënjohjen për mbështetjen e palëkundur të Gjermanisë për Kosovën dhe shpresën se Gjermania do ta mbështesë kandidaturën e Kosovës për antarësim në KIE në përputhje me rekomandimet e PEJ-së. Gjetjet e raportit të Departamentit Amerikan të Shtetit do të diskutohen të enjtën në Kuvendin e Kosovës, kështu u vendos në mbledhjen e kryesisë. Deputeti i Lëvizjes Vetëvendosje Armand Muja tha se të enjtën në rendite do të jenë edhe marrëveshjet ndërkombëtare, të cilat nuk po arrin të kalojnë, ndërsa opozita kritikoi qeverin Kurti duke cekur dy raportet ndërkombëtare, të cilat e nxjerrin të dështuar dhe si qeveri të korrupsionit masiv. Do të kemi një seancë me 2 maj, ku do të diskutohet, fillimisht për është një debat që ka ftuar opozita në lidhje me raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit, dhe i cili pastaj pasohet nga votime të rëndësishme të marrëveshjeve ndërkombëtare. Gjitha këto marrëveshje ndërkombëtare kapin shifrën e drejtë për drejtë prej 390 milion euro, e mjerisht për shkak të mos pjesëmarrjes së opozitës. Me theks të veçantë të dy, një partijë opozitare dhe mos përkushtimit të partijëve opozitare këto mbetu të blokuara. Janë dy raporte ndërkombëtare kredibile, cilat e kanë goditur qeverinë e Republikës së Kosovës, e kanë goditur Kosovën, është raporti i Dashit dhe raporti Freedom House, që flasin për një qeveri të korruptuar, për një qeveri e cila gjatë gjithë kohës atakon institucionet e drejtësisë, për sulmet pare i shtura ndaj gazetarve, për dhunë në familje dhe për munges të kredibilitetit dhe të legitimitetit të kësaj qeverie për të ndërmarë masa. Ne kemi provuar që këtë raporta diskutojmë javën e kaluar, por do tjetë si pike par e rendit ditës. Në javën e fundit ne kemi pas dy raporte, raportin e Departamentit Amerikan Shtetit dhe raportin e Freedom House, që janë dy raporte të pavarura ndërkombëtare, cilat nxjerrin një qeveri të dështuar dhe qeverisje të dështuara. Në këtë javë, ne do të flasim për raportin e Departamentit Amerikan Shtetit, ndërsa javën pasuese, apo seancën pasuese, do të fokusohemi në një debat parlamentar lidhur me punën treveqare të qeverisë Kurti, e cila konkretizohet dhe shifet si një qeveri e korrupsionit masiv me tendera një burimor. Presim dhe kërkojmë që kryeministri të japë llogari me 22 mars të
këti viti, pra po bën gati një muaj e 10 ditë, ne kemë pas një kërkes për të u balafaqu opozita, Alianca për Armin e Kosovës, me kërkesën tonë me mocion përmbajtësor për shkarkimin e qeverisë, dhe ne kërkojmë që kryeministri të vjenë kuvend. Rreth 900.000 persona janë regjistruar deri tash në kuadër të procesit të regjistrimit të popullsisë dhe ekonomive familjare. Këtë e ka bërë të ditur kreu i ASK-s Avni Kastrati, por tha se në katër komunat veriore me shumicë serbe, numri ende mbetet i vogël pasi ata ende hezitojnë në mënyrë masive për të bërë pjesë e këtij procesi. Tani një thirrje publike për qytetarët, do të thonë që jemi në javën e fundit. Nëse regjistruesi apo regjistruesa nuk vjen në ekonominë familjare tuaj ditë e fundit, ata duhet të jenë vetë aktiv, që nuk kupton se. Nëse nuk vjen regjistruesi 5-6 ditë e fundit, ata të kontaktojnë komunën e tyre, nëse dhe komuna nuk përgjigjet për do një arsye, ata mund të kontaktojnë njën dy numrat të telefonit në ASK. Ne kemi një ekip mobile që mrena ditës kudo në Kosovë mund t'i dërgojnë për më regjistruar. Në pjesën veriore, do në katër komunat në veri, ku është komuniteti sërb me shumicë, sepse komuniteti tjera janë duke u regjistrua. Në ato komunia jetojnë edhe komuniteti tjera, e dini. Ata janë regjistruar pjesa dërmuese, ndërsa komuniteti sërb ende heziton, dhe me thonë njërë masive. Ka një regjistrim disa ekonomie familjare dhe individe, po është numri vogël në bazë atyre që ne pretendojmë. Kryetari i komunës Zveçanit, Ilir Peci, është vendosur në objektin e komunës. Ai ka nisur tashmë punën dhe mbledhjen e parë ka mbajtur me udhëhecit e drejtorive komunale. Ai tha se detyrën tashëtutje do ta kryej atje derisa u shpreh i përkushtuar që të punojë në të mirë të gjithë qytetarëve të Zveçanit, duke shtuar se seanca e parë e kuvendit komunal do të mbahet nesër më 30 prill. Mirë, se zakonisht do thotë, se kur në për objektet tjetër, në fshatin liv ku kem qenë, se kur këtu, gjithë shkadere me tani është në regull, dhe besoj nga këtu është shumë e letë edhe me kry shërbime për gjithë qytetarët e kësaj komune. Se unë se në parë do thotë, për këtë objekt, ne jesër e kemi mirë po, e kemi ftuar disa ditë më herët, do thotë, 7 ditë më herët dhe ajo ne jesër do të marrë në fshatin liv, pas taj të shuhë. 10 vullnetar të rinj të Korpusit të Paqes janë betuar sot në një ceremoni në komunën e Kamenicës. Ministri Arbrien Agavci, vullnetarët e Korpusit të Paqes, i quajti humanist të shekullit. Ndërka që ambasadori Amerikan thasë se ndjeti lumtur që është pjesë e betimit të këtyre vullnetarve, duke shprehur mirënjohjen për sakrificën e tyre. Kryetari i Kamenicës, Kadri Rahimaj, thasë se më shumë se 300 vullnetar qysh nga viti 2014 kanë qenë në Kamenicë. Instruktor nga Turqia kanë realizuar trajnime me ushtarë të komandës së forcave toksore të regjimentit të parë dhe të tretë. Përmes një njoftimi në Facebook, thuhet se mbështetja e vazhdueshme e partnerëve ndikon drejt për drejt në ndërveprueshmëri dhe se FSK ka treguar besueshmëri se është e gatshme të kontribuojë në të mirë të paqes dhe sigurisë globale. Për respektimin e të drejtave të njeriut, vrasjen e grave, ngacmimet seksuale dhe zbatimin e rekomandimeve nga institucionet këto dhe të tjera do t'i diskutojmë me avokatin e popullit, zotin Naim Çelaj. Zoti Çelaj, mirë se erdhe në studion e magazinës Info Plus. Faleminderit për ftesën dhe mirë se u gjeta. Atëherë, fillimisht lutem na thuaj se kush janë ose fillimisht na thuaj se si ose ku është Kosova sa i përket nivelit të drejtave të njeriut, respektimit të drejtave të tyre. Kur flasëm për drejtat njeriut dhe respektimin e tyre në Kosovë, prej pozitës që kam si avokati publik, kryesisht i referohem ankesave që pranojmë nga qytetarët dhe mbi bazën aty në pretendimeve për shkeljet e mundshme që kryen nga autoritetet publike, ne mujme e kryu një percepcion dhe një bindje për dhe me vërtetu se cilat janë shkeljet më të shpeshta që ndodhin në vendin tonë, për në përgjësi ajo që vjen si rezultati i hetimeve tona është që gjdo vit në Kosovë ka avancim dhe ka
përmirësim të respektimit drejtave të njeriut, po që nuk është në përputhje me standardet e kërkuara dhe me atë që synon Republika e Kosovës, edhe mbi bazën e përcaktimeve të veta kushtetuese e ligjore dhe vetë mënyrës si e ka themelu dhe si e ka dizajnu shtetin dhe funksionimin e ti, duke u nisë nga kushtetuta dhe vlerat e saj, ku drejtat njeriut vendosen si vlera kushtetuese. Të është gjdo vit bëjmë një vlerësim të asaj se cilat janë shkeljet që pretendohen më shumë nga qytetarët. Gjdo vit prinë mungesat të drejtës për gjykim të drejtë dhe në kota arsyeshëm, që shtron nevojën e reformës në sistemin e drejtësisë në përgjësi dhe pa dyshim shpërfaq problemet qytetarët i kanë realizimin e të drejtave tyre gjyqësore përmes mbrojtjes gjyqësore të rasteve kur ata pretendojnë se ju kanë shkelë dhe ju kanë cenu të drejtat e tyre. Vitin 2023 kemi dalë me raport, kemi dërzune në kuvend, edhe për vitin 2022 i raporti është dërzu mrena fatit legjor, fatkeqësisht deri sa dasë njani për raporteve nuk ju ka nënshtru vlerësimit nga ana e kuvendit, sepse raportet e avokatit popullit për gjendjen e drejtave të njeriut dërzohen në kuvend. Kjo të regon një situatë jo të mirë në raport me qasin që e ka kuvendi si organ mbikëqyrës i zbatimit drejtave të njeriut nga krejt agjencitë ekzekutive, institucionet e pavarura, por dhe agjencitë tjera. E në anën tjetër, le në hije punën dhe angazhimin që avokati popullit ban gjatë një viti, deri në hartimin e këti raporti ku provon mënyrë shumë të detajume me paraqit gjdo shkelje që ka evidentu nga ankesat ose nga hetime që i ka zhvillu vetë avokati popullit me iniciativë të vetë. Ta është gëzon fakti që kuvendi shqyrton e diskuton për raportet të departamentit shtetit dhe raporteve që dalin nga institucionet qeveritare, jo qeveritaret ndërkomtare, por që nuk du të me arru se një numër i madhi referencave që dalin nga këto raporte janë marë kryesisht nga vetë qëndrimet që i kanë zirë avokati i popullit gjatë vitit. Po dhe, zoti Qilaj, pse mendoni që kuvendi i Kosovës nuk po i japë hapsir ose rëndësi raporteve të avokatit popullit? Nuk e di, unë besoj që mjaftu shumë është bo ftesë dhe thirje nga ona ime si avokati i popullit, por edhe nga ona e partnerve, qoftë shoqënia civile, në qofshin këtu institucionet ndërkombëtare që veprojnë në Kosovë, të tregu se roli i kuvendit është që përmes shqyrtimit të raportit të avokatit popullit mi identifiku dhe mi pa ato shkele drejtave të njeriut, mi adresu problematikat që ne ngrisim, pastaj me i thirë në përgjithësi autoritetet që nuk i zbatojnë ose qalojnë zbatim të në rekomandimeve. Fatkeqësisht, këto dy vitet e fundit, na kemi një situatë ajo që fare thash, edhe e vetëmja mundësi që unë kam në dorë si avokati popullit është me thirje publike, me adresim publik, me tërhek vëmendjen e kuvendit që të drejtat njeriut janë fundamentale për mirëqenjen e njerëzve, sepse mrena raportit nga prekom gjdo shqetësim që prejkë qytetartë, paraqesom nivelin e mirëqenjes, respektimit të drejtave që i kanë me ligjë, standartëve të jetesës edhe shërbimeve që ata ofrojnë nga fakt marrin nga autoritetet publike, po në anën tjetër paraqesëm edhe punën e autoriteteve publike, sa ata kanë qenë të gatshëm e i përmbush ato detyrime e përgjithësi që kanë zbatim të detyrimeve tyre. A shkelet edhe këtu e drejta e qytetarëve me vetë faktin që këto raporte nuk po diskutohen në kuvendin e Kosovës? Unë besoj që në njërë indirekte po, sepse unë e thashë, shumica e raporteve ndërkombëtare edhe ato kredibile, si që është raporti i progresit për vendin, kërë i trajtan qështet e drejtave të njëriut, sondimin e ligjit edhe respektimin e tyre, një mastë madhe i referohet qëndrimeve e opinionave që inëzirë nga raportet e avokatit popullit, qovë nga raporti vjetor, qovë nga raportet periodike që ne i bëjmë publike për opinionin, i adresojmë autoriteteve, edhe mëjmë e thonë që nuk ka fush të jetës në Kosovë dhe segment të drejtave të njeriut që ne gjatë vitit nuk e preko me këto raporte. Dhe mos trajtimi, mos dhënja, si të themi, rëndësi dhe peshen e vetë që kanë këto raporte, unë besoj që SB edhe vetë respektimin e drejtave të njeriut
në përgjithësi sepse avokati i popullit është i thirrur dhe ka mandat kushtetues me dal me qëndrime opinione gjithmonë kur konstaton që ka shkelje drejtave të njerëzit. A është gënjyse kjo për të gjithë ata qytetarë të cilët sjellin ankesa tek avokati i popullit dhe e shohin që institucioni më i lartë i vendit nuk po merret me këto raporte? Në fakt unë besoj që qytetarët arrin me i shfrytëzuar qëndrimet, opinionet e raportet tona në forma tjera të rëthërta, duke provu që përmes tyre me argumentu bazushmërinë e kërkesave tyre pranë autoriteteve tjera publike, qoftë në rrugë gjyqësore, në rrugë tjera administrative, për me mujt me i, si themi, me i rikthy të drejtat e cënuara, ose me i realizua të drejta që për ju shkelen, dhe nuk reflektan në ankesat që ne pranojmë gjatë vitit në institucion, sepse çdo vit ka një rritje jo të madhe, por që është ndjeshme në raport me ankesat, numrin e tyre, çështjeve që adresojnë, e që na ban që edhe ne si institucion mas mu dekuraju nga kjo, kjo mas vlerësim, themi, dhe mas interesim i autoriteteve kompetente për mi shurtu dhe mi hartu raport, me i shurtu dhe mi analizu raportet tona dhe me diskutu për to. Kështu që nuk vrejet ndonjë impakt negativ, po që besoj në mënyrë indirekte ndikon, sepse autoritetet përgjithse nuk e kanë, si themi, analizën e mjaftueshme, mbikëqyrjen edhe kontrollin që duhet mja bë në këtë rast legjislacioni në përmbushjet e detyrave tyre. Dhe një prej segmenteve që pastaj del në pa, është mungesa e kthimit përgjigjeve dhe dhënjes së informatave që ne kërkojmë nga autoritetet publike, por edhe në raport me zbatimin e rekomandimeve të avokatit të popullit. Dhe, zoti Qelaj, kush janë shkelësit më të mëdhej të drejtave të njeriut po, në teritorin e Republikës Kosovës? Zakonisht adresohet si pyetje për ne, sepse të pas parasysh që na pranojmë ankesat direkte nga qytetarët, muj me pas e cilat janë autoritetet që mbi bazën e pohimeve të qytetarëve po shkelin më shumë të drejta. Nëse flasëm mbi bazën e raporteve ku ne konstatojmë shkelje, delse në të gjitha autoritetet ka një rritje të vedisimit edhe të ndërgjegjësimit se respektimi drejtave të njerëzit paraqet një aspekt që mundet me involvu edhe shumë shkelje tjera, qofshin penale, ligjore, administrative, e pasojat mund me qenë të rënda, dhe ka një vedisim për me qenë të kujdesshëm në respektimin e drejtave të njerëzit, por mbi bazën e ankesave, delse numri më i madh i ankesave vjen si rezultat i zvaritjeve të procedurave gjyqësore. Kjo është gjendje thjesht e çdovitshme e institucionit avokatit të popullit. Vitin e kaluar ne kemi pranuar 1660 ankesa, nga këto ankesa 459 janë sa i përket zvaritjeve të procedurave gjyqësore. Që e thash në fillim, kërkon vëmendjen e autoriteteve për mi qu për para reformat ndrejtësi, sepse mohimi kësaj drejte ka me pas pasoja shumë të rënda edhe kur Kosova do tjetë pjesë e Këshillit të Evropës, e pa dyshem që kjo cënimi kësaj të drejte pastaj nuk ka me pas vetëm pasoj në mos respektim të drejtës, po dhe pasojat janë edhe për shtetin dhe për institucione që nuk e respektojnë këtë drejtë. Ankesat të dyta për nga numri që adresohen në institucion ka të bëjnë me mos përgjigjen që lidhet me mungesën e efikasitetit dhe transparencës e autoriteteve në administratën shtetënore, të e përfshi këtu dy nivellet, edhe nivelin qendror edhe nivelin lokal, dhe janë 490 ankesa të qytetarëve për shkak se nuk kanë marrë përgjigje, e me këto pretendojnë se ju ka mohu edhe drejta me pas një mjet juridik në dorë që mu anku para autoriteteve të shkallës tjetër për me mujtë mi realizu drejta tyre. Pastaj vinë drejtat në punë, nga mardhonja punës, që kryesisht lidhen me procedurat e rekrutimit, procedurat e avancimit dhe gëzimin e respektimin e të drejtave tjera që i kanë të garantune me ligjë, që janë 392 ankesa dhe për nga raditja të katërtat janë çështjet sociale dhe shëndetësore, që kohëve të fundit nuk janë pak, janë të shumta e që vinë si rezultat i shumë lëshimeve, shumë mangësive që ka sistemi shëndetësor në Kosovë, por edhe aspekti shërbimeve sociale që lidhet me vetë shtresat e qytetarëve që kanë probleme kësaj natyre
dhe nuk mund me ikzu ato drejta që i kanë të garantuar. Po, edhe si institucion, si avokati popullit, vazhdimisht keni kërkuar edhe nga institucionet përgjegjëse, qoftë nga ministria, nga gjyqësori, edhe sa i përket rasteve të vrasjeve të grave në Kosovë, edhe kësaj radhe kur Kosova dhe mbar opinioni është rënditur me dy vrasjet e fundit, edhe kësaj radhe si avokati popullit keni dalë me reagim me qëndrim, edhe kësaj radhe keni thënë që kanë dështuar institucionet e shtetit që t'ju ofrohet siguri këtyre dy grave të vrara së fundi në vendin tonë. Janë duke u përsëritur gabimet e njëjta, zoti Qelaj, nga institucionet e Kosovës sa i përket vrasjes së grave? Ne kemi hetu disa rasteve tragjike të dhunës familje ku pasoja ka qenë vrasja grave, edhe për me kuptu opinioni mirë dhe me sharu cilat janë përgjithësit dhe detyrimet e shtetit në raport me mbrojtjen e drejtës në jetë, e në këtë rast edhe mbrojtjes nga dhuna në familje, duhet me ditë që në çdo rast kur rreziku raportohet para autoriteteve shtetit, shteti ka përgjithësi me i marë masa, me evituat rrezik edhe me garantu jetën e secilit qytetar, e në këtë rast edhe të grave që zakonisht janë të ekspozume më shumë në raport me dhuna në familje që Konventa e Stambolit, instrumente ndërkombëtare, kushtetuta jonë, legjislacion jonë e konsideran si shkele drejtave të njerëzit, e që shteti ka për obligim me marë masa të gjitha rastet kur ka indicje raportohet dhe mund të di që mund të ndodhë dhuna në familje me ndërprej këtë situatë. Dhe shteti për dështan, në momentin e parë, ku ne kemi vrejt që zakonisht shteti ka rritë me dështu është tek preventiva, tek masat e duhra edhe pse është bërë shumë këtë drejtim, jo të mjaftushme për me vedisu edhe opinionin publik qytetarin, po edhe institucionet dhe zyrtar që punojnë në institucione, që kur raportohet një rast i dhunës të familje, fillimisht me reagu në mënyrë të koordinuar dhe në një mënyrë të tillë që mas më lënë asë një hapësirë në zbatim të procedurave që veç janë të paracaktume. Sepse është një dokument i quajtur procedurat standartet veprimit që përcakton përgjithsinë e detyrën e së cilit person përgjegjës kur raportuot një rast i dhunës në familje. Dështimet në parandalim pastaj vijnë deri të situata që dhuna me ndodhë edhe kur është e raportuar, edhe mu përsërit në shumë raste, dhe halka tjetër e dështimit vjen të vlerësimi rëzikut dhe mungesa masave të përshtatshme si rezultat i vlerësimit jo dur të ti rëzikut. Dhe unë në dy rastet shumë konkrete, praktike, që kemi hetu, nga ka dalë që në rastin e parë, autoritetet, në këtë rast policia dhe prokuroria, i kanë besu deklaratës e viktimës, e cila dhe për kundër se ka tregu që bashkëshort i saj ka probleme psiqike, ka qenë recidivist i dhunës në familje, ka marë kërcënime serioze për jetën e saj, me gjitha të ajo ka deklaru që nuk besaj që mund videj të kjo situatë. Êshtë kjo për rastin Ferizaj? Rasti Sopaj, që ka ndonë vitin 2021, ku pastaj bashkëshorti e ka vra, grune ka vra dhe vetën. Dhe këtu policia, prokuroria dhe organet tjera, bashkë me mbrojtësin e viktimave, qendrës për fundë sociale, nuk janë të regu të vëmendshme në vlerësimin real të rrezikut. Rasti dytë ka ndodhur kur autoritetet përgjegjëse të sigurisë, në këtë rast edhe policia dhe edhe prokuroria, i kanë besu deklaratës viktimës që edhe përkundër faktit që ka të regu që bashkëshorti ka ushtru dhunë të vazhdueshme, sistematike, që ka problemet të ngjashme shëndetësore, si rastin e parë, i ka lënë besim djalit saj jo madhor, sepse ka thonë ma siguran sigurin ti me antari familjes, që nuk është në asë një protokoll të respektimit, procedurave standartet veprimit, po asë në një rrethon nuk mund të lejohet të ndodhe situata njëjtë. Unë problemin e dhunës në baza gjinore dhe dhunës në baza dhe dhunës në familje shumë e gjanësë sa vetëm të këto që dalin si gjetura nga hetimet e rasteve që ndodhin. E shumë të brëmosu në vetë mënyrën se si është organizuar shëqëria jone dhe si funksionan, e kjo e bazuar në normat shëqënore që janë gullit fell në mënsin tonë. Dhe e vrej se problematikat kryesore
e që determinojnë pastaj edhe problemet të natyrës, të sigurisë fizike, rrjedhin çështë tek ndarja e pasurisë, dhe këtu në periudhën e vjem, e që një periudhë të gjatë kohore jam duke e trajtu, në aspektin e pjesëmarrjes së të grave në drejtat pronësore, ndarjen e pasurisë e në trashëgimi dhe ndarjen e pasurisë për bashkat. Besoj që këtu fillon problematika e dhunës në familje, cila realisht na duhet me pranu ka marrë për masa shumë shqetësuese të pas numrin e madh të rasteve që raportohen, po, që po kalojnë 2000 raste në vit. Po, edhe mendoni se këto akte brutale janë alarmi fundit, qoftë për shoqërinë, por edhe për institucionet e Kosovës, sa i përket edhe dhunës në familje, dhunës me bazë gjinore e deri tek vrasja. Unë besoj që alarmi ka qenë qyshmati edhe ka qenë sinjal që na jemi në një situatë tepër të rëndë sa i përket dhunës familje. Tash mendoni 2500 raste të raportuara në vit e 2500 ndoshta nuk raportohen, sa të dhunshme e banë shoqërinë tonë raport me gratë dhe vajzat në përgjithësi. Dhe kjo vjen si rezultat edhe i mungesës ose i paafësisë tonë si shoqëni me reagu, po dhe si shtetë me marë masat e duhura. Besoj që ka nevojë që institucionet mu mobilizu në zbatim të legislacionit të tyrave që kanë edhe në situata kur nuk ka rastet të tila tragike. Jo vetëm të mjaftohemi me deklaratat edhe me thirjet që i bëjmë për mobilizime, për aktivizme edhe për masa, vetëm kur ndonë një vrasje e grusë, për edhe në situata kur nuk ka rastet të tila, sepse po e vrejmë, në asë një moment nuk kemi arrit me i parandalu dhe me e pru një situatë ku asë një rast nuk ka me ndodhë i dhunës në familje me fatalitet ose me pasoja të ronda për grunë, në rastet kër është raportu të ka autoritetet dhe mi u garantu siguria plot. Nuk po flasë për ato raste kër nuk ka raportim, sepse shteti mund dhe mos e di rrethonat se si janë në një familje ose në një situatë të caktuara, po flasë vetëm për raste të raportuara dhe kër shteti dështan me dhonë mbrojtje, me ofru mbrojtje, me marë masat, të këto rase kur dhuna raportohet, atër duhet me kërku edhe përgjithsi edhe logaridhënje. Dhe kjo përgjithsi edhe logaridhënje nuk duhet jetë nivelit të vendosjes një situate kur ne po gjejmë vetëm, si të themi, justifikim sa me vërtetu para publikut që morëm disa masa dhe i vendosëm para përgjithsis disa zyrtarë. Përgjithsia duhet me qenë për te i kësaj, duhet jetë institucionalet, duhet jetë përgjithsie, vetë leadershipit, me marë përsi për dështimin kur kanë dështu halkat e institucionëve të saktu me marë masat dhe si pasoj kemi humbje në një jetë. Unë besoj që derisa nuk vim në këtë stad, ka me qenë fatkecisht e pamundur me i parandalu krejt këto raste, edhe fatkecisht duhet, nuk jam shumë skeptik dhe nuk mui me besu që raste tila nuk kanë mendodhë në tani. Nuk kanë mendodhë. Është proklamuar kogja shumë nga institucionet, nga Ministritë përkatëse, vendosja e halkave të monitorimit tek personat të cilet kanë kryer vepra penale ose të cilet janë recidivist, e duke marrë këtë për bazë edhe tek personat të cilet ushtrojnë dhunë në familje. Nuk po shojmë që po gjenë zbatu shmëri. Keni pasur si avokati popullit raste kur kemi ka pasur ankesa për mos zbatim të këti ligje? Në fakt në vitin 2021 ne kemi dalë me një raport për këtë qështje dhe kemi konstatu që shteti po dështan me i përmbush detyrimet e veta pozitive në mbrojtjen një jetë dhe mbrojtjen nga dhuna në familje, pikërisht si rezultati mos zbatimit këti ligje dhe pastaj ka ndodhë raste të vrasjeve ku në prapë kemi dalë me reagime dhe kemi kërku që ai rekomandimi joni mu zbatu me fillu me ju funksionalizu ai sistemi monitorimit elektronik që i mundësën policisë dhe organeve të ndjekjes me pas monitorim plot edhe në kontrol të plot kryesit e veprës penale edhe kur lije në liri. Mirë po, ajo që kemi marë si informacion kështë që është nda bugjet, janë marë veprime konkrete për funksionalizim, mirë po, deri me sa dëshjo funksional. Pra, deri me sa gjykata nuk mund të caktoj një masë të tilë, sepse nuk ka mjete teknike që ekzekutivi, e në këtë rast Ministria Punëve të Mbrëmshme, i siguran gjykatës
mundësinë që këto mosa më zbatojnë praktikë. Dhe përveç kësaj kove të fundit, më saktësisht javën e kaluar, nëse nuk jam gabim, keni bërë edhe një reagim po ashtu sa i përket edhe ngacmimeve seksuale në Universitetin e Prishtinës. Keni kërkuar nga organet kompetente që të marrin veprime konkrete të nevojshme sa i përket këti fenomeni që është faqur publikisht së voni në Universitetin e Prishtinës? E para, mendoj që nësi shëshni duhet me pranu që ngacmimet seksuale nuk janë vetëm perceptim, pa ato ndodhin në realitet. Dhe mu kjo situatë ma kujtojnë kohën e viteve 2001, kur për herë të parë është folë për dhunën në familje, në atë kohë shumica qytetarëve kanë besu që nuk ekzistan, që është natyrshme, që është lejume, që dhuna në familje është çështje private, që duhet mu varë vetëm prej ndjekjes ose jo nga vetë viktima. Dhe kam vrejt një tendencë me relativizu çështjen e ngacmimeve seksuale, duke e vendosë në një marsh të perceptimit publikut, po që realisht raste konkrete të raportimit nuk ka dhe kjo nuk ndodhë, është vetëm perceptim. U mendoj që raportimet që ne kemi marrë nga grupet studentore për vite, për gjatë viteve, jo vetëm këtë vit, për dhe vitin e kaluar, nga hulumtimet e anketat që kanë kryu vetë student, ka shpërfaqë si problematik shumë të madhe çështën e ngacmimeve seksuale. Jo vetëm rreth institucioneve të arsimit, por edhe në rrugë dhe në hapësira tjera publike. Besoj që e njëjta situatë jo më mirë ndodhet edhe në vetë institucionet sa i përket ngacmimit në punë, po jo më mirë është situata edhe në rrugë sa i përket ngacmimeve seksuale që ndodhin në hapësirat publike dhe në vende tjera që kryesisht si target ose si cak kanë vajzat dhe gratë, e që shpesherë ky lloj ngacmimi pretendohet mu relativizu si diçka normale, si kompliment, si e nevojshme, si diçka që ndodhë gjithë kone botë. Unë konsideroj që shteti, autoritetet përgjithse, kanë përgjithsi dhe detyrim jo në kuptimin e marjes e masave vetëm sankcionuses, se këto janë të fundit, po të preventives që fillan me krimin e mekanizmave të besushëm ku viktimat i raportojnë këto raste. Shumica viktimave hezitojnë me i raportu rastet e ngacmimeve seksuale, sepse paragjykohen e gjykohen, viktimizohen e riviktimizohen. Dhe edhe rastin e fundit, nëse keni vrejt tek Universiteti i Prishtinës, pa dashme me paragjyku situatën edhe gjendjen faktike, ka ndodhë po s'ka ndodhë, sepse është e autoriteteve tjera me e bo këtë punë të tilë. Mënyra se si opinioni publik ju ka qasë protestuzve të cilët kanë reagu për ngacmimin seksual, kalon një shirë jo të mirë. Një pjesë e madhe opinioni publik i ka paragjiku vetë aktivistë të shoqërisë civile, të i dhanë epitete, të i dhanë emrat të ndryshme, nuk është marrë me fenomenin, është marrë me paraqitjen e me ato që ka ndodhë mbrena asaj që është si reagim normali i qytetarve në shfrytëzim të një drejtë të garantume kushtetuese e ligjore dhe jo me fenomenin. Dhe ne nuk duhet me harru se ngacmimi seksual shpesher mbi bazën e hulumtimeve që janë bën nga vendet e zhvillume e vendos viktime në një pozitë tepër të vështirë që e çon deri në situata ku pasojat mund me qenë shumë të rënda. Po edhe nga raportet të cilat janë publikuar nga organizatat ndryshme të shoqërisë civile, nga hulumtimet që janë bërë në institucione publike, por edhe në ato private, del që shumë ka ngacmime seksuale në vendin e punës. Mirë po, ju, si avokati popullit, ka raste kur vinë edhe i raportojnë këto raste të ngacmimeve seksuale në vendin e punës? Gjë, duhet me kuptu viktimat, zakonisht kur ndodhen para një situatët të tilë, adresën e parë që e kujtojnë janë policia, prokuroria, institucionet e ndjekjes. Kështu që një numër i vogël i ankesave vinë tek ne, tek institucioni avokatit popullit, dhe vetëm në ato raste, kur viktima besan që autoriteti tjetër, në këtë rast policia, ose qëto kush që e ka përgjithsi dhe detyrim, nuk ka vepru edhe nuk e ka zbatu ligjin, ja ka cenu një të drejtë. Kështu që, kur e marëm
për bazë numërin shumë të vogël të raportimeve të ngacmimeve seksuale në përgjithësi në Kosovë, edhe të ne janë në rast shumë të pakta. Unë tha shumica e informacioneve që ne kemi marë për ngacmimeve seksuale vinë në bazë të raporteve që kanë kry si hulumtim vetë organizatat studentore ose organizatat të shoqërisë civile, dhe ku është thuajse e konstatuar që ngacmimi ndodhë dhe është shumë prezent në jetën tonë në përgjithësi, po që nuk raportohet. Kjo, thash, vjen edhe si rezultat i mungesës së besimit që ka këtë rast, si cili qytetar që mund të jetë viktim potenciale në organet vendimarse të drejtësisë dhe të jetësisë, apo kur paraqet edhe vepër penale, se do të gjej zgjidhje dhe do të merë mbrojtjen e merituar. Ose ndështë adhe për shkak të diskursit publik që ju e thatë që krijohet për këto. Dhe një fenomen tjetër, po ashtu, përveç që nga ngacmimeve seksuale është edhe korupcioni. Dy raportet e fundit nga Departamenti i Amerikani Shtetit dhe nga organizata Freedom House, po kritikohemi si Kosovë, si shtetë, saj përket këtyre rezultateve. Sa shkelen të drejtat e qytetarve në rastin korruptive? Kemi ankesa edhe për këtë fenomen? Tashtë në gjdo situatë korruptive cënan të drejtat njeriut, pavarësisht në qëfar nivelli ndodhë edhe në qëfar formatit. Po vetëm se a raportohen, zoti Qelaj? Zakonisht këto nuk raportohen si cënem si cënemi të drejtave të njeriut. Përveç të rasteve që lidhen me të drejtat subjektive tek shërbimet që ofrohen nga autoritetet publike që lidhen me punësimin, sepse këtu kryesisht pranojmë ankesa me dyshim për nepotizëm, me dyshim për ose me pohim të palës që ka diskriminim në baza politike, në baza të tjera dhe në baza gjinore, dhe që lidhen direkt me si themi, veprimet korruptive të autoriteteve publike. Por që janë shumë vështirë të me i hetu dhe shumë vështirë me i vërtetu që ndodhin. Zakonisht, korupcioni është i kamuflume dhe është i dizajnume në atë formë që edhe kur siguran të gjithë materialin në vëjshëm për me hetu një rast, është problematike me pase ku ka ndodhë shkelja dhe ku ka ndodhë veprimi që mund me qutë deri të dyshimi për korupcion. Pra ndaj, ndoshta e njëjta situatë si kur tek ngacmimet seksuale ndodhë dhe tek korupcioni. Mungesa e besimit qytetarëve që autoritetet kanë me i dhënë zgjidhje, çështjes që ata ngrisin, shqetësimit që ata kanë ose pretendimit për shkelje. Pastaj besueshmëria ulë te këto institucione që janë, nuk janë edhe vetë korruptuara dhe nuk janë edhe vetë të ndikuara, banë që një numër i vogël i rasteve të raportohet edhe tek vetë institucioni avokatit të popullit. Por që duke pa vetë perceptimin e publikut, duke pa edhe në mënyrën se si shprehen qytetarët në ankesat që ne edhe të ato pak të raste që ne pranojmë për korrupsion, del një çështje shumë e rëndësishme që lidhet direkt me nevojën e ngritjes së vetdijes qytetare që asnjë rast korrupsioni mos më ngeli pa raportuar. Mungesa raportimeve e bën korrupsionin më qenë komod në fushë veprimin e tij, më qenë i pandëshkuar dhe në një farë mënyre nuk shihen sinjale që në të ardhmen kemi pas një situatë më të mirë. Tash kur ne nuk arrim me shifra, me vendos statistika që kishin me na dhoni pasqyre të plotëse sa janë të korruptuara institucionet, dhe kemi një situatë kur këto nuk paraqiten dhe nuk raportohen tek autoritetet, atëherë është vështirë me i parashiku edhe është vështirë me mujtë me i marë masat adekuate që me luftu këtë dukuri. Kështu që qytetarët në përgjithësi duhet me qenë të vetëdijshëm dhe duhet me kuptu që asnjë veprim pozitiv dhe asnjë veprim në favor të tyre nuk mund të merret nëse rastet korruptive nuk raportohen tek autoritetet e ndjekjes. Edhe në rastet kur ata nuk kanë besim, është shumë e rëndësishme me raportu, sepse pastaj mbi bazën e dështimit të autoriteteve, me jetu këto raste kemi arrit
me kuptu ku shteti po dështan dhe cilat masa duhet me marë për me përmirësu situatën. Po, edhe me që jemi duke folur sa i përket korupcionit dhe rasteve korruptive dhe të cilat i përmendet ju, gjithmonë tek vendet e punës është formuar një task force për sigurinë në punë. Unë nuk është mbi bazën asaj që ka kemi pranu si ankesa, nuk është që kemi pa një rezultat ose një sukses të asë një masë që deri me sot i ka marrë autoritetet qeveria ose autoritetet tjera. Ne vazhdojmë me pranu çdo ditë ankesa për shkak të procedurave jo të përshtatshme të rekrutimit, kritereve të njanshme që favorizojnë një person, një kandidat, pastaj pranojmë ankesa që lidhen edhe me procedurat e avancimit, sidomos në sektorin publik, dhe situata sa i përket të drejtave në punë e që lidhen kryesisht me si pasoj e keqpërdorimeve të autorizimeve ligjore që lidhen edhe me afera korruptive, prap mbetet në nivelin e tretë të ankesave dhe ne prap vazhdojmë që vitin 2023 të kemi 392 ankesa në këtë, në fakt 392 ankesa në këtë sektor. Dhe me që jemi në muajin e 4 të vitit 2024, ka ankesa në këtë fillim vit, zoti Qelaj? Po, niveli ankesave është, thuaj se... Ka rritja, po rënje të numrit të ankesave? Jo, është njëjtë me vitin e kalumir, po zakonisht nuk duhet me arru se janë disa situata që rrisi numrin e ankesave të avokati popullit, varsisht prej masave që merren ose punëve që kryen nga autoritetet publike. Unë e kujtoj vitin 2022, ka qenë një numër, edhe vitin 2023, ka qenë një numër i madh i ankesave, që janë lidhë kryesisht me ligjin e pagave, dhe të thëtë ligjin e pagave në sektorin publik. Pra vetë mënyra se si është hartu ky legjë dhe përmbajtja ati ka shkaktu një reakcion që me pas një numër të madh të ankesave. Kryesisht ankesat janë të lidhura me aktivitetet e përditshme të organeve publike, por që edhe këto situata e kanë një val të rritjes së numrit të ankesave që vinte ka avokati i popullit. Këtë vit deri me tani nuk ka pas diçka të natyrës tillë që kesh me ndiku në shtimin e numrit të ankesave, kështu që e kemi në nivel të njëjtë me vitin e kaluar. Derisa ndështon të një ligj kur të bëhet nga qeveria e më pasaj edhe nga kuvendi, kur do të ketë pak natësi, do të jetë numri kështu, nuk do të keni shumë punë si institucion. Unë po besoj që ligjet dhe hartimi tyre, draftimi, ndryshimi, duhet me qenë të tila që mi ju përshtat nevojave të fushës që regulojnë, por dhe të drejtave që gëzojnë qytetarët për mes ati ligji. Kove të fundit kemi pas një tendencë që ligjet mu hartu shpejt, pa një konsultim të mirë fillë publik, në munges të vlerësimit e shërtimit komenteve e të përfshirjes e grupeve të interesit në hartimin e këtyre ligjeve dhe kja pastaj neve ponat detyran me i dërgu ligjet në vlerësim për shmërinë e tyre me kushtetutën, dhe shpesherë po na kthejnë edhe ligjet e tilla që po janë edhe në kundërshtim me qëndrimet që i ka marrë gjykata kushtetuese, siç ishte rasti i fundit ligji për pensionat kontribut paguese, ku përkundër që gjykata kushtetuese kishte konstatuar si diskriminos kriterin 15 vjeçar edhe ndryshimet ligjore mbi bazën aty ak gjykimi e lanë atë kriter. Dhe ne u detyruam pastaj për herë të dytë ligjin me dërgun gjykatë kushtetuese, ose ligji për zgjedhjet e përgjithshme, i cili në një situatë kur nuk ishte vendin në një prag të proceseve zgjedhore, u ndryshu mbrana javësh pa konsultim publik në një mënyrë të tillë që la shumë zbrazësi, hapësirë sa i përket komenteve të publikut e përfshirjes së shumë çështjeve që kanë shumë të diskutu, nuk e lanë edhe kuotën e pjesëmarrjes përfshirjes së grave në listat e partive politike me 30%, që për neve paraqet një kriter diskriminos dhe i njëjti ligj ju nënshtrua edhe ky vlerësimi të
në gjykatën kushtetuese. Nga perceptimi i opinionit publik në vitin 2022, avokati, institucioni avokatit të popullit është ranguar goxha lart sa i përket besueshmërisë nga ana e qytetarëve, duke marrë parasysh gjitha këto ligje e të tjera të cilat presin të marrin dritën jeshile nga gjykata kushtetuese dhe duke marrë parasysh atë bashkëpunimin që keni pasur me shoqërinë civile, sa i përket këtyre ligjeve, ku qëndroni sa i përket këtij percepcioni? Po, besoj që ne bazuar në hulumtimet që bëjnë tjerët, ne gëzojmë një besueshmëri të lartë publikut, kjo na motivon me punu në anën tjetër, na bën shumë përgjegjës që me ruajt atë standard, me ruajt atë besueshmëri që nuk është e lehtë, nga se pritjet e qytetarëve janë të shumta, dhe avokati popullit në një farmyrë është tira e fundit, kur qytetarët nuk arrin me i realizu dhe me mbrojt drejtat e tyre pranë autoriteteve që kanë përgjithësi me i shërtu kërkesat e tyre, me i respektu ato të drejta, në adresohen neve, dhe të e marë përësysh natyra në punës tonë, mandatën e përgjithësin që kemi provu me qenë sa ma afër qytetarëve, jo vetëm në vlerësim e shërtim të ankesave, por edhe në identifikim të shkeljeve sistematike, ku na besojmë që ka shkelje drejtave të njeriut. Ne vetëm gjatë kësaj periude, kemi i dalë me shumë raporte që besoj kanë zgjuar interes për publikun, po e filloj me raportin për gjuhën e urrejtjes në diskursin e komunikimit publik, ku ne kemi konstatu që është shqetësuese fakti i gjuhës që përdoret sadë në komunikimin publik, sidomos në rrjetet sociale, por në raste të caktuara edhe në media dhe në mediumet publike. Kemi konstatuar që ka një gjuhë të urrejtjes që përdoret edhe në vetë kuvendin e Republikës së Kosovës nga ana e deputetëve. Kemi treguar që si shoqëni nuk kemi arritur me kriju mekanizma të vetë kontrollit dhe mekanizma të tillë që garantojnë lirinë të drejtat të njerëzit, lirinë dhe drejtat të njerëzit nga cënimi që mund me i bë. Mund me ndodhë për shkak të gjuhës urrejtjes. Kemi dalë me raport për krimet e luftës në Kosovë dhe për atë se sa shteti ka rritë me i përmbush detyrimet e veta, karshi viktimave të krimeve të luftës edhe asaj që ka ndodhë luftë. Kemi konstatu që e drejta për ditur si një komponente e rëndësishme e aktiviteteve që shteti duhet me i pasë dhe të detyrimeve që ka me i zbatu, ka dështu, pra sot kemë 1660 personat të zhdukur në Kosovë që nuk dihet fati tyre, nuk kemi arrit me përmbush detyrimin për me ofru drejtësi për viktimat dhe për krimet e kryera. Është një numër shumë i vogël i rasteve që janë hetu e janë gjykuar në Kosovë, edhe përkundër ndryshimeve ligjore, përkundër faktit se lejohet gjykimin mungesë, nuk shihet një zgjidhje, sepse pa kemi bërë e vendosë krimet e luftës që ka ndodhur në Kosovë tek mekanizmat ndërkombëtar të drejtësisë ndërkombëtare penale për me mujtë mi aktivisu ato mekanizma për ato 20.000 gra të dhunuara, për ato 1.300 fëmijë të vram e për 1.600 persona të zhdukur, mbi 13.000 persona të vram e për tona të dëmë që janë bënë luftë. Dhe kur e shtrojun këtë çështje, nuk e shtroj vetëm nga prizmi i detyrimeve që ndoshta mund të mos jenë të lidhura me përgjithësinë që e ka Kosova, por vetëm për ato detyrime që Kosova i ka e që janë marrja krejt masave që mos milon, si themi, jashtë prioriteteve të qeverisë këto raste. Vetëm te këto raste, në rast se antarsohemi dhe Kosova bëhet antare me të drejtat plota në Këshillin e Evropës, a mund ta padisim Serbinë për krimet e luftës? Shumë qytetarë më ushtrojnë më bëjnë këtë pyetje dhe unë duam të sqaroj që ne edhe sot mund ta padisim Serbinë nëse pretendojmë që është përgjegjëse në një krim të caktuar, por që duhet të mbështerë mjetet e mbrojtshme juridike që nënkupton duhet me ushtruar një padi në gjykatat e Republikës së Serbisë me një krejt fazat e procedurës deri në marrjen e vendimit që nuk ka më mjet juridike pastaj nëse ato autoritetet dështojnë me ofru mbrojtje gjyqësore në mujë me i dërgu rastin në gjykatën evropiane në Strasburg. Po unë po flas për mekanizma tjerë që është tribunali ndërkombëtari penal i themelum me një dokument që quhet parimet e Romës të vitit 1992,
ku ka vendosë krimet e njerëzimit, genocidit dhe krimet e luftës me i trajtu në aspektin e të drejtës penale ndërkombëtare. Dhe nëse nësat kemi 20.000 viktima të dhunës seksuale që supozohet që kanë ndodhur gjatë luftës në Kosovë dhe i dim adresat e atyre që i kanë kry këto krime që cilësohen si krime kundër njerëzimit, sepse kështu edhe ai e përcakton ai statut atëherë ne padyshim si shtet kemi dështu që mi i adresu në tribunal me i vërtetu ato krime që kanë ndodhur për me mujtë që me vendosë lëvizje mekanizmat e drejtësisë transicionale. Unë nisa me i përmend edhe shumë shqetësime tjera, që e di që mrena një emisioni është e pamundur me i përmbledh, po besoj që në një ditë tjetër do të kemë mundësi të shpalosë edhe shumë çështje që lidhen edhe me pozitën sociale të qytetarëve dhe drejta sociale që takzojnë, sepse po jetojmë në një situatë ku ka inflacion, nuk është i kontestueshëm, gjithë e pranojnë, ka rritje ekonomike dhe zhvillim ekonomik, po nuk ka rritje të kompenzimit të këtyre kategorive sociale. S'kem rritje të pensioneve, nuk kem rritje të ndihmës sociale, nuk kem rritje të asnjë shërbimi që ofrohet nga shteti edhe përkundër që situata ka ndryshuar. Dhe këtu janë ankesat më të mëdha të qytetarëve sa i përket gjendjes ekonomike e sociale të tyre. Qytetarët ankohen kryesisht për shkak të mohimit të drejtave që u jep po bëhet në procedura, ato që janë veprime kur ju ndërprejnë pensionat, kur nuk unë jetë një drejtë ose ju mohot. Një numër i madhë, i të aspekti social edhe shëndetësor, një shqetësim shumë të veçantë paraqet mungesa e banave esenciale nga lista esenciale dhe mungesa e shumë terapive të përshkruara që nuk janë përfshin listën esenciale që janë pa përballueshme për qytetarët. Tash nuk po duhemi specifiku me terma të veçantë, po ne kemi pranu ankesa grupore nga shumë individ që persona që vujnë nga smundjet të caktuara nuk arrin me imbulu shpenzimet e terapisë që ja kanë caktuar mjekët për shkak se nuk janë përfshirë në listat esenciale dhe këto në një farë mënyrë cënojnë edhe mirëqenien e tyre familjare, por edhe rrezikojnë edhe jetën e tyre. Padyshim ne kemi pas shqetësim të ngritur nga shoqatat e veteranëve të luftës, në fakt invalidëve të luftës, që për mua ka qenë shumë shqetësuese, unë kam përfshirë edhe në raportin e vjetor të dorëzuar kuvend, sepse mos ndrimi protezave për 2 vite, 3 vite dhe mos mbulimi shpenzimeve nga shteti ka paraqit trajtim pa dinitetshëm. Jam i gëzuar që ka pas një komunikim zyrtar që do të zgjidhet ky problem, por po besoj që ne si shoqëni nuk duhet me leju asnjëherë me ndodhë situata të tilla. Zoti Qelaj, faleminderit shumë për gjitha informacionet që i ke sjellë për shikuesit e televizionit të Kosovës, sa i përket punës dhe ankesave nga ana e qytetarëve të cilat vinë tek institucioni që ju e udhëheqni. Faleminderit juve. Faleminderit edhe juve të nderuar shikues që jeni shoqëruar gjatë një ore me magazinën Info Plus. Unë juftoj që edhe më tutje të vazhdoni të shoqëruani me programet tona në vazhdim. Bashkë do shihemi nesër, deri atëherë miru pafshim.